përshëndetje, mirë se keni ardhur në FunDay edhe për ditën e sotme. Jemi praktikisht në mesin e javës kështu, edhe qëndrojmë së bashku për 2 orë, ama kemi shumë gjëra interesante për t'i ndarë me njëri tjetrin, mbi gjitha për të shpërndarë shumë dashuri që është shumë e nevojshme në çdo ditë të vitit, të muajit, edhe kur vapa ta sill majt hundës, prapë që do t'ju shpëtoj, përveç ujit të ftohtë dhe kondicionerëve që ta ndesh, dashuria që mund t'jepni apo mund të merrni me njerëzit tuaj të zemrës. Kështu që mirë se keni ardhur në FunDay, do qëndrojmë 2 orë, si kundër e thash, me muzikë shumë të mirë, me komentet tuaja në Facebook. Sot do të kthehemi pak tek ishi për gjithë ato që kanë një ish. Dhe këngësh do t'i dedikonit. Shpresojmë shumë që mos ketë këngë negative për ishin. Këto janë komentet që ne do të lexojmë. Ndërkohë mund ta mendosh ti një këngë për ishin, se do të pyes më vonë çfarë këngë do t'i dedikosh. Do flasim për një studim që janë 5 gabimet që bëjnë vajzat praktikisht, që duke bërë këto 5 gjëra, ti nuk mund gjesh kurrë atë mashkullin perfekt, princin e kaltër, apo këtë gjë çfarë ngjyre tjetër don ti që të jetë princi. Do të flasim për Life is Better with Friends. Inserti i cili në fokus ka kafshë do të vi gjithashtu dhe ditën e sotme si kundër vjen zotë mërkur tani më, për të ndarë një tjetër detaj sa i takon kësaj të fundit. Do të flasim për Bebe Rexhën, e cila ka vjedh vrerë për shtëpinë diskografike të parë në cilën ajo është lëndruar si artiste. Do të kemi një këngë të fundit nga Liam, një ndër anëtarët e One Direction, i cili sigurisht ka ndodhur me gjithë, edhe ky ka nisë një karrierë solo kështu. Do të flasim për çiftin më të përfolur të momentit, i cili janë bërë prindër për herë të parë, kanë ardhur në jetë binjakët. Gjithashtu do të zbulojmë akoma më shumë detaje në pjesën e mbetur të FunDay. Para se ne të shkojmë tek Kygo dhe Ellie Goulding, First Time, që është kënga e cila bëri namin në momentin që u lançua klipi, se deri më atëherë ne menduam që ishte një dedikim dashurie, dhe kur pam ishte për një dashuri tjetër lloj, jo midis një çifti, por një dashuri midis një motre dhe një vëllai. Dua të shkojmë pak tek rrjetet tona sociale, më të jemi bashkë në gjitha mënyrat dhe format e mundshme. Mjaftoj që të shkruani Tv Albania, ne jemi në Facebook duke pritur follow requestin tuaj, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al. Mos nguroni për të votuar dhe këngën tuaj preferuar shqiptare në tv.al/top10. Ajo që gjithashtu është më e rëndësishme në këtë ditë, vazhdon mini fshata me syze kull. Deri në datën 12 qershor, të gjithë ato që mbajnë dhe kanë syze optike, kanë shansin për të bërë një foto dhe me syzet e optike dhe të shënojnë thjesht një thurje me syze kull. Automatikisht ne do të shohim pastaj profili juaj duhet të jetë publik dhe jo privat, do të shohim kush ka më shumë like të akumuluara dhe do të shpallim foton më cool dhe më të bukur në datën 12 qershor dhe ai i cili fiton do të mund të fitojë një palë syze falas. Okej, kënga e parë dhe filluam. Sot është data 7 qershor, kam përshtypjen, edhe gjejmë kështu hapësirën për të uruar përzemërsisht ato që sot festojnë ditëlindjen, kështu që gëzuar edhe 1000 vite të tjera të mbushura me plot e përplot me lumturi, të keni gjithmonë afër njerëzit që ju doni edhe shëndet plot, gjithashtu është tepër po tepër e rëndësishme. Kam një kërkesë, unë sot nuk jam, domethënë kam mungesë gjumit të seksuar me thënë drejtën, dhe jo për qejf, dhe nëse do të më evitoni të këngë kësaj natyre do të më bëni shumë qejfin se po vjen gjumë me thënë drejtën. Feti Web feston ditëlindjen sot. Është një këto personazhe të cilët ashtu si nga hiçi, e gjithë industria e muzikës e ka vëmendjen tek këto personazhe. Feston 26 vjetorin ditën e sotme. Shumë i dashur në fillimin e 2 produksionet e para, por që ka psuar një gjumë letargjik dhe ky artisti dhe nuk arriti ta mbante famën me cilën e nisi. Për të kaluar te Iggy Azalea, është një ndër vlerësohet reperja e parë e llojit të saj, 27 vjeç në ditën e sotshme. Iggy ka patur shumë peripeci ditët e fundit, por u rikthye më në fund fuqishëm me këngën e saj të fundit Bounce në pritje të projekteve tjera të radhës. Suali është pika kyçe e suksesit të madh të këngës së fundit të French Montana Unforgettable, Glenn teksohet kjo. Është një tip shumë interesant me zë tepër interesant, është mjaft i vogël mosh, 22 vjetorin feston me këtë 7 qershor. Për ta mbyllur me Tom Jones, i cili feston 77 vjetorin dhe për t'i dhënë fund me një supermodele, gjithmonë provokon lajme të këndshme me veshjet dhe me çveshjet e saj, mbetet ndër më të preferuarat, Emily Ratajkowski, e cila feston 26 vjetorin. Tani ajo shumë e bukur dhe shumë seksi, por mua më zhduku gjithmonë pak më shumë se 26 vjeç. Do të thënë tani Iggy Azalea me një ndër këngët që bëri më shumë bujë mediatike në kohën që u lançua, Fancy. Do bëjmë pak kësaj që tema për Bebe Rexhën tani, është e vërteta. Bebe Rexha është nga një personazhe që gjeneron vërtet pozitivitet, e bërë së pari i njohur me këngën e bukur që shkruaj tja së kohë për Eminem dhe Rihanna në Friends with the Monster, po që pas shumë kohë ne kuptuam që thjesht dhe kjo është krejta për skrimin dhe këtij super hiti, pas ka të unë mendoj që nuk janë dhënë ndonjëherë meritat e merituara. Dhe gjithë artistët që ne kemi
me origjinë shqiptare që janë shumë famshëm ndërkombëtarisht, kjo gëzojnë dhe pozojnë një talent më gjithëpërfshirës, shkruan këngë, krijon për artistë të tjerë, është disi më e kompletuar në një farë mënyre. Teksa ka postuar në Twitter këngën e saj më të fundit, The Way I Are, që është në bashkëpunim me Lil Wayne, ka treguar që duke se kjo veti shkruan këngën normalisht ka një perceptim dhe e merr një ngacmim nga një faktor i jashtëm. Në rastin konkret, ka treguar në Twitter, siç mund të themi dhe ne ka vjedhur vrerë në Twitter, s'ka lënë gjë pa thënë, po shtëpinë e produksionit të parë që e ka patur Bebe. Sipas saj, kjo shtëpi produksioni e privonte dhe ndalonte për të lançuar këngë, sepse mendonte që nuk është e bukur mjaftueshme. Apo ndërkohë për të bërë këngë për tjerë dhe mbanin aty, nuk është e bukur mjaftueshme, apo nuk e zërin e ujtin dhe tjerë. Kështu që çdo pjesë të tekstit të The Way I Are i dedikohet labelit, me cilin nuk është ndarë fare mirë dhe ka gjithë mundësi që në Twitterin e saj t'i bëj kështu për 2 lekë, edhe asnjëri nuk do shkelje më në atë label, pa bërë operacione plastike nga kokat e këmbët, me sa kemi kuptuar. Tani që unë dëgjova këtë lajmin, jam shumë kurioze ta dëgjoj The Way I Are bashkëpunimin e Bebe me Lil Wayne, me shumë mendje tekstin për të parë çfarë më vërtet mendon për labelin e saj para ardhës. Ne shohim tani. Nuk ka më dhe weekend, na vjen shumë keq. Ka gjë iku fare weekend. Ingrid, mirë se erdhe dhe për këtë FunDay. Edhe unë si gjithmonë jam gati për të parë që do rifreskohet. Pash Behot. E pe Behot që është shumë fani. Po ja pëlqej më vërtet shumë. Jam më larg se pardje, ditën e kinemas isha. Po, me siguri. Se javën e kaluar doli, kështu që në të hardcore do kesh. Nuk mund të ndodhte ndryshe. Po që kam piketuar një 2-3 filma të tjerë që do viti shoqja se filma. Po, me siguri ti do kesh piketuar Wonder Woman, sepse është gjithashtu një nga filmat e rinj. Është një nga filmat e rinj që neve kemi, që doli javën e kaluar dhe ai bashkë me Baywatch, në njëjtën datë, por gjithashtu është edhe, siç the, shumë i komentuar. Unë në fakt nuk kam arritur ta shikoj dot vet, ende jam shumë kurioze sepse po bën shumë buj dhe po flitet shumë për faktin që është një film shumë feminist edhe që më në fund DC po sjell diçka ndryshe, sepse me thënë drejtën kisha rënë një klim shumë e keqe në DC Comics, pas një sër dështime, siç ishte të tilla u konsideruan faktën, pavarësisht se ishin filma që vërtet patën sukses, u shitën mjaftueshëm dhe patën shumë interesim, por gjithsesi u konsideruan si dështime edhe Batman vs Superman edhe Suicide Squad. Kështu që Wonder Woman më zor po pritej për të parë nëse do kishte një përmirësim një përmirësim. Kështu që Wonder Woman është në kinema dhe me siguri do ketë vazhdueshmëri. Por me që jemi te Wonder Woman, në fakt dua të përmend edhe diçka, nuk po e lë për tek këndi ofertave, po e them tani. Është Superhero Club. Klubi superheronjve e kemi quajtur neve. Të gjithë ata që kanë kartën e Cineplexxit, kartën e kuqe atë CBC, është mirë që të vinë të shikojnë filmat e superheronjve, sigurisht ata që janë fansa, dhe çdo herë të mos harrojnë të përdorin kartën, sepse mblidhen pikët për të gjitha filmat, janë 5 filma me superheronj, të cilët neve i kemi bërë si tip checkliste, ke parasysh vjen tek secili prej tyre dhe pastaj merr më shumë pikë, merr pikë bonus dhe në fund të 5 filmave, që janë ishte Guardians of the Galaxy, është Wonder Woman, pastaj është Justice League, është Spider-Man është përpara Justice League, dhe pastaj është edhe Thor. Janë 5 filma me superheronj, të cilët nëse i shikon të 5, pastaj merr pjesë edhe në një lotari. Lotaria është shumë interesante, do e them më vonë. Njëherë për njëherë, nëse shikon 3, me një herë ti merr pikë. Po shumë pikë, merr 4000 pikë me një herë. Mjafton me 3 për ti marrë pikë? Po, me 3, merr 4000 pikë bonus, që mund marrësh bileta ekstra, mund marrësh shumë gjëra me 4000 pikë. Kështu që është një mundësi vërtet e mirë për të përfituar sa janë ende filmat e superherojve. Ndërkohë, gjithashtu këtë javë kemi një film të ri, që është gjithashtu një rikthim, është Mumia. Ka qenë pjesë, ka qenë, në fakt, tani që kujtoj, ka qenë filmi i parë që unë kam parë në kinema. Tek një nga konkurentët tonë. Në ato kohë të më ishte. Por ne nuk kemi konkurrent. Sigurisht. Jo, nuk dua të jem shumë me mungesë në modestie, por vërtet mbaj mend ka qenë filmi i parë që është transmetuar, po Mumia, në kinema për herë të parë. Do shohësh prapë te konkurrentët. Tani do ta shikoj. Jo. Po shumë vite më përpara, mbaj mend kam qenë në gjimnaz atëherë. I thonë, ndoshta ka qenë, nuk e di. 2000? Jo, nuk e bida llogarinë aq kollaj, po flas mund të ketë qenë vite 2000. Imagjino, domethënë se sa vite kanë kaluar dhe tani rikthehet edhe një herë Mumia me një pritet që të bëhet franchise, në fakt, që do ketë disa sequels edhe
ndoshta edhe për Quells, nuk e di, s'ka shikoj. Se çfarë ndodh. Kështu që Mumia është një nga filmat që del nesër, edhe ne me zor po e presim sepse ka pasur goxha diskutime dhe luan Tom Cruise, kështu që ka një farë interesi. Tu garantuar gjysmë audiencë. Pikërisht. Kështu që kemi vetëm një film Fatma këtë radhë, kështu që të preste këtë ofertë për të treguar më shumë. Po prandaj, kemi shumë fakt. Vazhdoni, Aliens, Piratët, po që janë ende filma që po kanë shumë shitje, kështu që janë gjithë në kinema duke u transmetuar absolutisht. Dhe pas këngës që do të dëgjojmë tani do shkojmë tek këngë ofertave. Turn every situation into heaven, yeah. Po për Despacito ç'më dim ke. Nuk po e deklaroj në televizor. Ama po bëhet mirë, po bëhet është bërë. Okej. Është gjithandej. Është gjithandej. Po do përpiqem të jetoj me këtë gjë. Në gjej një mënyrë jetoj. Okej, po mirë, Despacito është mirë për këndin është goxha mirë. Okej, unë të tregova për klubin e superheroëve, por ne kemi klubet e tjera. Kemi për shembull klubin familjar të filmit. Për të gjithë ata që janë deri 14 vjeç, nëse marrin kartën, përfitojnë ulje çdo herë që vinë kinema dhe kokoshka falas. Ja një klub. Pastaj kemi të enjtën e klubit familjar. Te enjtja pastaj është një ofertë e cila neve besoj do na qëndrojë goxha gjatë, duket sikur ka interes. Enjtja e CBC-s është, si thua, një ditë e dedikuar ku ti mund të marrësh. Në fakt, qëllon mirë sepse është edhe dita jonë që dalin filmat e rinj gjithmonë e enjtja. Dhe është një ditë ku ti mund të marrësh 2 bileta plus një paket, një menu të mirë, menuja e madhe me pije dhe kokoshka, me një çmim shumë herë më të mirë. Prandaj është thua një ujdi e mirë për ta bërë gjatë gjithë kësaj kohe që ka filma gjatë gjithë kohës dhe filma shumë të mirë. Të bëhet një rutinë e re ndoshta e enjtja në kinema. Gjithashtu pastaj, bashkë me klubin familjar të filmit, kemi edhe një ofertë për familjet, për 3 ose për 4 veta, që edhe kjo është shumë interesante. Prandaj them që plus shumë shpejt, që nga data një korrik, ne do fillojmë edhe disa oferta të tjera për ditën e hënë, për duke kompletuar pak më tepër javën, meqense vera është, si thua, një periudhë relativisht e qetë, që ndoshta është një ide e mirë për ta kaluar vapën film në darkë duke parë diçka dhe duke përfituar, pikërisht, duke përfituar nga këto ofertat. Këto janë shumë, është mirë gjithmonë që detajet e secilës, sepse janë pak të komplikuar ndonjëherë dhe unë nuk arri do t'i shpjegoj gjitha detajet. Është mirë ndoshta që të konsultohen gjithmonë me faqen tonë Cineplexx.al, është gjithmonë mënyra më e mirë. Duhet ta kishin bërë tashmë, po gjithsesi unë po e rikujtoj. Edhe kështu. Pastaj javën në vijim kemi filma të tjerë shumë të mirë që unë do t'ju tregoj për të në takimin e radhës. Ingrid, faleminderit shumë për temën e radhës. Sot do të shihemi pas një të mërkurë. Do të shkojmë në Facebook tani për të lexuar gjithë komentet që të gjithë follower kanë bërë. A duket mua ka lëvizje që kjo bicikleta se më zuri vendin, me zikalova kështu. Kush e di kush bën xhiro kur ne ikim. Do ndalojmë tani tek të gjithë follower që kanë komentuar në Facebook, si ti përshëndesim dhe dërgojmë shumë puthje kudo ku ndodhen. Po flisim për një çështje paksa delikate, që se vera është kjo stina e flirteve, të paktën kështu është quajtur, edhe deri diku e flë mendjen për ishin. Unë mendoj që njerëzit më probleme në botë janë ato që kanë akoma mendjen tek ishi. Jo pa qëllim quhet ish, një gjë që ka mbaruar për të filluar një akoma më bush, secili dhe të nisë në korsinë e tij të zbukuroj jetën me aksesorë të tjerë. Po flasim për këngën që do të mund t'i dedikoni ishit tuaj, se mund të ketë dhe këto që janë për të përgëzuar, që kanë marrëdhënie të mira, jo tani shokin ngushtë, por që një të shkemi, a je mirë, e thonë të paktën kur takohen rrugës. Ndonjë këngë për ishin? Jo, të duhen shumë këngë, harrova. Do të shkojmë te komentet që janë bërë deri më tani në Facebook, në Tv Albania, ku ju mund na ndiqni gjitha rrjetet e mundshme sociale. Eni Dona thot, me që jom kënej nga zona e Shqipnisë mesme, them që do dedikoja në këngë tironce. Ekre thot, Lili Aler, fuck you. Ibrahim Lule thot këngën e Mike fund. Por nuk e dija do ta lej Mike këtë këngë, se Mike se ja dedikoj vetë ishit të ti. Lori Kurti thot, Soni Malaj për gjithmonë. Ori Oresti, hello Fatma, këngë që do t'i dedikoja ishte DJ Snake dhe Justin Bieber Let Me Love You, dhe më thënë pas kalon ajo.
Nevruz Bila thot just remember me. Mariana thot për sa i përket temës, unë nuk kam asnjë këngë që i dedikoj ishit sepse nuk e kam një të tillë. Wow, kështu që s'ka një me fat. Deri tjetër thot haj dashuri, unë s'kam ish, po të kisha dedikoja këngën e Kidës On Air. He Kurani, Agimi dhe Fisnikët, kënga ime, thot Armando. U harrum, thot Manuela. Çdo këngë që bën Ledri tani, flitet që e ka dedikim për ishin, po me sa kemi parë në për intervistat e të fundit, Ledri është një marrëdhënie tjetër edhe duket mirë në këtë. Araona thot Mike me Siena Mo, Steliani pastaj thot Mike me Katile, Adi thot takzoj Baftiari. Arlidi thot Gende Lyric Elson atë merr malli për mu. Adriani thot edhe një herë të Gjensile Myrtezaj, edhe Adriani pas ka mundjen të ishi. Merita thot Ylli Limani na i herë është super këngë sepse nuk kam një ish do ishte perfekte. Imagjino këto që duan shumë këngë dhe e lejnë direkt të dashur vetëm për t'i dedikuar këngës. Arilena Nëntori thot Ladioni. Edhe Marko Masini, thot Genti, po që titullin tënd nuk është nga këto titull që mund ta themi në mes të drekës. Tani un kam kuptuar në bazë komenteve që repertori i Mike çika të gjithë për ishe, kështu që kush ndahet ju vjen në ndihmë Mike. Ne do shkojmë tani tek një tjetër hapësi muzikore. Kjo është një këngët e mia të preferuara të momentit me të drejtën edhe më vjen shumë natë që Rita nuk e thotë me një klip që ne mund ta luani pafund këtu në FunDay, por do të jeni të sigurt. Ama gjithsesi kemi një tjetër këngë që do ta sjellim në këto momente. Ka kemi pozionuar si Hot of the Day ose nga këto këngët e nxehta të sapo dala nga furra. Një ndër bandat masivisht më të pëlqyera që bërshte namin për koncertet e tyre ka qenë One Direction, por çka se target grupi i këtyre ka qenë adoleshent. Ama banda dhe repertori i tyre ka mbetur thjesht në mendjen e fansave të One Direction, sepse gjithë secili nga anëtarët e këtij grupi boy band është shpërndar dhe po nis shumë një karrierë solo. Njëri më i suksesshëm, tjetri më pak, njëri më i përfolur, tjetri më pak. I radhës është Liam Payne, i cili ka sjellë këngën e tij të fundit, ku ne sot do ta zyrtarizojmë si Hot of the Day. Nëse flasim për produksionin, Strip the Down është titulli dhe ka bashkëpunuar me Quavo. Videoklipi është pëlqyer tepër, sidomos nga fansat e tij apo iç fansat e One Direction apo edhe kritikët, duke cilësuar si një klip shumë e ngjyra, i cili është shumë mirë për periudhën e vitit. Liam është në përgatitje të albumit si artist solo dhe po punon shumë për këtë album, derisa ne të presim produksionin e tjera, është koha të shojmë këtë të fundit. Tani ky studimi është për gjithë gocat, kudo ku ndodhen, duhet të kenë shumë kujdes me sjelljen e tyre, sepse një moment të ditës ajo sjellje bën të fitoni diçka, sikun të mundohet që ta humbisni këtë të fundit, pastaj kalon te fati që dedikoni këngishit, që nuk është që e mirë. Sipas një studimi të bërë në momentet e fundit, nëse vajzat bëjnë këto 5 gjëra, asnjë mashkull nuk do të ketë mjaftueshëm mirë për ju, se do ju lej. Me 1 pa 2. Femrat kalojnë shumë probleme lidhje përveç faktin se femrat janë pak më inteligjente për mendimin tim dhe i përjetojnë më shumë këto dhe janë edhe më emotive. Së pari, duhet evitojnë këtë gabimin e të qenurit arrogante në kuptimin e mirë të fjalës, përveç faktin se gabimi i shpesh që bëjnë, duke qenë se janë tepër të kujdesshme me atë çfarë duan dhe çfarë pëlqejnë, i bën të duken edhe pak arrogante dhe meshkujt janë mbasin vrapit kur ti dukesh e tillë. Së dyti, mendojnë direkt dhe shpejt për të ardhmen e largët. Po kur martohemi ne, dhe ky është maksi i çunave, domethënë ti do i thuash një moment, po kur martohemi ne si do ja bëjmë? Edhe përsëri është dukur sa hapen mbyll syt. Së treti, përfundojnë vetëm me një takim, sepse sa dëgjojnë që ai shkret e thotë një ditë çka për ishin, ndahen direkt dhe nga takimi i parë bëhet takimi i fundit dhe nuk e shohim njëri tjetrin me sy. Pasi e ka googulluar dhe studiuar dhe e di gjithçka për ishin e tij. Së katërti, të vini re dhe të kapeni me shumë detaje. Domethënë ndonjëherë është mirë që ta fikësh trure, të merresh me gjëra sa të sjell pamje përpara, mos shohësh më shumë se ç'duhet. Dhe së fundmi, ju i hidhni syt djemve që janë bad boy. Nuk e di pse ka dalë kjo legjenda urbane që gocat kanë qejf këto çunat bad boy, po jo pa qëllim ai quhet bad boy, me siguri ka bërë diçka në këtë botë. Edhe përfundoi si bad boy që janë, pastaj përfundojnë të ngusyer zemrën gocave të shkreta dhe shkojmë prapë te kjo temë që ne kemi në Facebook për t'i dedikuar një këngë ishit tuaj. Tani normalisht që kur vjen puna te këto bad boy apo te këto 5 gabimet, lindin edhe ato 1000 premtimet e pambajtura dhe kënga e Alban Skënderit Dallull që vjen tani. Ky
ky është momenti ku ne I dedikojmë kohë miqve tanë me katër putra. Në hyrjen e sotme në insertin e Life is Better with Friends, Redi fokusohet tek qenushat edhe një ndër gjëra që realisht na intereson. Unë kam qelluar me së drejtë gjithmonë me njerëzit që kam afër, ka pasionuar shumë pas qenve. Edhe unë I dua shumë, po jam pak frikacake në këtë impaktin e parë, domethënë për t'ju afruar, se në mendjen time janë 1000 imazhe se si mund të më bëj cop. Gjithsesi, mbase ne nuk dim si të afrohemi, dhe si t'i afrohemi për herë të parë një qenushi që ai të fillojë të na përkthejë dhe jo ta shohë kështu me syt me nerva. Kjo është. Këtë mësaj do të shpaloset I Redi dhe inserti I radhës në Life is Better with Friends, si duhet t'ju afrohemi qenushëve që pastaj të nisë një histori dashurie mes nesh. Shohim. Si që shifni kam dhe shumë shok me vete këtu dhe pikërisht sot do flasim për prezantime me qend. Ka shumë njerëz të cilët I kanë frikë qend. Edhe për mua më duket pak sa e çuditshme, por për ata është diçka normale. Është diçka që ndodh, pasi nuk është se janë shumë të afruar me kafshët dhe çdo gjë në jetë mund të mësohet fatmirësisht. Kështu që për të gjithë ju të cilët keni frikë nga qend, dëgjoni mirë këto këshilla që kam për t'ju dhënë. Pra si që shikoni nuk ka asnjë lloj gjëje për të patur frikë. Do thoni jo, okay, këta janë qenë të spitalit edhe janë të hotelit dhe sigurisht I ka dikush, nuk është se janë qenë rruga dhe qenë të rrugës janë ata që kanë frikë. Por ajo që ju duhet të mësoni është, hey, hajdeni këtu, lëreni kameraman e ratë. Ja gjëra që ndodhet. Ajo që ju duhet të dini, primarja e para fare, është që qend ju studiojnë nëpërmjet nuhatës. Pra, kur ju afroheni me një qen, ose kur një qen ju afrohet ju, gjë e parë që ju duhet të bëni është t'i zjasni grushtin tuaj. Mos e bani dorën të hapur në këtë lloj mënyre, por vetëm afroheni grushtin. Fatkeqësisht nuk arritë do të shikoni prezantimin e parë që pata me këtë qen, por kur hyra këtu, të gjithë nuk mund të them, mu vërsulën, po mu afruan me shumë shpejtësi. Dhe ajo që duhet bëni është t'i zjasni grushtin, pasi është dhe më sigurt si mbajtje e dorës, se po ta dini dorën të lëshuar, ka edhe në një shans të vogël që ndonjë qen pak I acaruar mund ta kafshojë, ndërsa kur është grusht, është më e vështirë dhe ju keni edhe kohën për të mundur ta tërhequr dorën nëse shikoni që situata është e rrezikshme. Po këto janë raste shumë të rralla. Ja për shembull, shifni, I zjas grushtin dhe gjëja e parë që bën është që I merr erë direkte dhe shtrihet për të përkëdhelur pastaj. Pra, prezantimi I parë është nëpërmjet nuhatjes, që ju jepni dorën dhe ju marrin erë se kush jeni dhe çfarë bëni. Por çfarë ndodh? Ka disa qenë që mund të jenë më hiperaktiv se të tjerët ose pak më entuziastë se të tjerët për t'ju takuar dhe për t'ju njohur. Ata mund t'ju hidhen ose mund të fillojnë të lehin. Mjafton vetëm që mos të shqetësoheni dhe mos të stresoheni më shumë. Pasi qenët e ndjejnë këtë dhe kujtojnë se ka diçka që nuk shkon dhe aty mund të fillojë të ndjehet agresiviteti I një qeni, por jo 100%. Mos u trëmni dhe mos u shqetësoni. Ajo që duhet të bëni është të vini re gjuhën e trupit të qenit, pra se si e lëviz bishtit. Fatmirësisht qenë dallohen shumë thjesht nga lëvizja e bishtit. Nëse janë duke lëvizur bishtin shumë shpejt, atëherë janë shumë të lumtur për t'ju takuar. Nëse e shihni që bishti është pak I kontraktuar, nuk lëviz në mënyrë fluide, atëherë ka diçka që nuk shkon. Mund të vendosni atëherë të largoheni pak qenit dhe nuk doni të afroheni, është më se normale. Por nëse është një qen entuziast si puna e mia këtu, ja shihni se tund bishti e lumtur. Mjafton vetëm që ju t'i afroheni, të lejoni të marrë erë, që është prezantimi I parë, dhe pastaj qeni ju lë ta përkëdhelni. Për shembull, kur e takova këtë qenin për herë të parë, filloi duke lehur. Mjafton vetëm mos të trembeni, sepse e kishte thjesht si formë përshëndetje ose më pyeste kush je ti që vjen këtu. Unë jam një shakujat. Dhe siç e shihni, bëm shak tani. Nuk ka asnjë lloj gjëje për të trembur. Nëse shihni edhe një qen rrugë, mund të bëni absolutisht të njëjtën gjë, nuk ka fare asnjë problem. Zakonisht qenë të rrugës janë shumë të mirë dhe shumë të zgjuar dhe shumë të dashur. Nëse ka disa që mund të jenë agresiv ose ju lehin kur ju jeni duke kaluar, është thjesht për çështje territoriale, nuk është se e ka me ju. Arsyeja pse ju le është vetëm që t'ju trembi që t'ikni nga territori I tij. Por jo për t'ju sulmuar ose për t'u bërë dëm, pasi nuk janë uqër, janë qenë. E kanë bashkëtesën në shoqëri shumë të rëndësishme. Kështu që nuk keni pse ta vrisni mendjen për rreziqe të tilla. Dhe që t'jeni akoma më të sigurt, ju mund të dalloni kush qenë janë të vaksinuar, pasi ata kanë një vath te veshi I tyre që është vënë nga bashkia që janë qenë të sterilizuar dhe të vaksinuar.
dhe nuk ka absolutisht asnjë lloj problemi. Mos harroni që qenë janë miqtë tuaj dhe ashtu aq sa do i doni ju, aq do ju duan dhe ata. Nëse i doni shumë, ata kanë për t'ju kthyer 10 fish. Nëse urreni pastaj, ata thjesht do ju duan 1 fish, jo 10 fish. Fatmirësisht ata nuk urrejnë. Siç mund ta shihni edhe ju vetë, mjafton t'i japësh pak dashuri, pak vëmendje, edhe bëjnë çfarë do lloj gjëje për ju dhe sillen shumë mirë. Dhe janë një super antistres, edhe nëse nuk keni një qen vet, nëse keni një shok ose një shoqe që ka një qen, dilni me ta, me qenin e tyre, pasi është një tjetër eksperiencë dhe keni për t'u kënaqur tmerrësisht shumë. Kjo është gjithë ajo që kishim përgatitur për këtë javë, ne do shihemi sërish javës tjetër. Pafshim. Një ndër lajmet më të bukura të ndarë ditën e djeshme, i cili ka qenë headline dhe krye titull në shumë prej portaleve roz edhe me të drejtë, madje ka qenë ai ardhjes në jetë binjakëve të George Clooney, princi i kaltur. Ai nuk është princi i kaltur, është pak princi i bardhë me të drejtë. Një shumë femrave edhe amal, një dyshet shumë e dashur për gjithë publikun me të drejtë, një ndër çiftet më të preferuar për të klasë etj. Sikundur është vënë re kohët e fundit, Amal apo George Clooney të dy bashkë kanë aniluar gjithë daljen e tyre apo prezencën në këto eventet artistike dhe jo pa çuditje se kanë qenë për jetë binjakëve të tyre. Më në fund kanë ardhur në jetë, ka qenë revista prestigjioze People, ajo që e ka bërë dukshëm këtë live, duke demonstruar që çifti ashtu dhe familjarët janë shumë të lumtur. Amal është gjendje goxha të mirë, edhe emrat e binjakëve janë El dhe Alexander, me sa kemi kuptuar deri më tani. Tamam, Ella dhe Alexander janë emrat e binjakëve. Deri më tani familja janë shumë të lumtur, nuk e di se sa do jetë kontrata për nxjerr imazhin e fëmijëve, por për këtë duhet presim goxha. Është gjë e mirë të shohësh njerëz që dhurojnë edhe marrin kaq shumë dashuri me të drejtën. Pastaj, si thotë një shprehje e bukur popullore, kur një dashuri është shumë e madhe për të mbajtur në dy veta, vjen një jetë një i tretë. Tani ka ardhur një i tretë dhe një i katërt në rastin konkret. Do ndalem tek një tjetër hapësirë muzikore ku flasim për Regan Bonman, i cili u bë shumë i njohur edhe pati vëmendje mediatike, kështu sa hapen mbyll syt me Humën, kësaj herë vjen me skenë. Kemi të farta, jemi që se në ngatmoj Amale, cila solli në jetë binjakë të saj, mediat shkruan edhe jo gjithmonë lajmet janë të vërteta. Edhe në këtë rast ku janë të vërteta bëjnë që publiku apo vetë personal për si shkruar të reagojnë. Në njerë të përnë në të ndrejtë, të përnë pak si shumë. Si kundër ja 5 vajta të showbizit që kështu si padashi, mediat i kanë bërë 7 zanën e për pak i morëm edhe i uruam në telefon, derisa ato e kanë përgënjeshtruar. Kush janë femra që për pak fare ishin 7 zënë sipas medias, ne i shohim tani. Së pari është Venera Lumani, e cila u fol shumë në media se ishte shtatzon si veprimtarja edhe partneri i saj Lind Islam, një komentuan se do bëshin prindër të një fëmije, lajm që nuk e ka pritur dhe ishë mirë Venera, e cila edhe këtu në FunDay foli që nuk mund të bësh lajme të kësaj natyre dhe nuk ishte ndjerë absolutisht fare mirë për këtë lajm. Për të kaluar tek një ndër moderatorët absolutisht më seksi që kemi edhe shumë të bukur ndër të tjera, pak kohë më parë Luana Vjosa gjithashtu u përfol për një shtatzani, gjë të cilën ajo shpjegoi vetëm me kilet që kishte marrë kohët e fundit dhe mori në një mënyrë shumë komode edhe lajmin. Së treti është e bukur Agjensila Mirëtezaj, e cila në fakt kur ishte ftuar në prive është pyetur nëse ka ndërmend të krijojë një familje së shpejti, Agjensila ka shtuar duke qenë që nuk jam shtatzën, ama ky pse jo mund të jetë një plan i afërt. Një ndër lajmet më të bujshme në lidhje me shtatzanin e Elvana Gjatës ka qenë. Tamam, Lori Hoxha ishte ajo e cila i zbuloi këtë sekretin, ku bëri një foto të barkut të Elvanës dhe vendosi një zemër, filluan shkruajnë të gjithë dhe Elvana nuk është se doli dhe tha që shiko, nuk jam shtatzan, vetëm se kur u komentua nga priveja e mohoi diçka të tillë. Dhe më e freskët është lajmi apo shtatzania Fiori Dardës, e cila pak ditë më parë u bë krye temë portaleve, menduan gjithsesi ishte shtatzan, dhe si fillim dhe Fiori reagoi shumë pozitivisht dhe me gallat, duke i bërë ta Germar Mamaqit madje, duke cilësuar të fundit si një ginekolog. Mirë, jemi rehat dhe mirë, askush nuk është shtatzan, sepse nuk do të ishte keq të ishin. Blande Real me My Love of vin tani.
Për gjithë ato që vdesin për kuzhinën, për gatimin edhe janë kategoria që punojmë që duan të hanë dhe jo të gatuajnë. Ju ndihmon Arfjo dhe Indriti për të bërë një kthes, pse jo. Në 80.00 tonë të Albania do të vi krip dhe piper, kuzhina e dy masterchefave Arfjo dhe Indrit, cilët në syrën tjetër recetë do ta gatuajnë ato në kuzhinën e tyre, po që mund ta aplikoni fare thjesht dhe unë në shtëpinë tuaj. E gjitha të ndodh në orën 6 pasdites ose në orën 18:00. Si kundër 30 minuta më vonë do të vi Iliri me edicionin informativ në ditën e sotme për të spostuar pastaj me 30 minuta për të shkuar në takimin e radhës të Rutit dhe të Mateos me Treja, ku kanë shumë gjëra pikante, shumë batuta dhe qeshni, kjo është e sigurt. Do të vi dhe tek unë sot ditën e sotme dhe loja mafia do të startojë në orën 9 të darkës, të tjerë personazhe rreth tavolinës së rrumbullakut për gjetur një mafioz, një polic, e të tjerë. Të gjitha këto pritet të ndodhin në pjesën e mbetur të ditës. Sensacioni i momentit është pa diskutim Despacito, si versioni primar, dhe ai me prezencën e Justin Bieber. Dje po dëgjoja listën e 5 këngëve më të dëgjuara në Amerikë dhe nuk më mori kur mendje që do të ishte në vend të parë Despacito, po ja që ishte Despacito, ne e sillim tani. Ne jemi në fund të FunDay edhe për ditën e sotme, kështu që mbaruam, duke falenderuar e dërguar miliona puthje për gjithë fanllove që qëndrojnë me ne çdo ditë edhe kështu ishin edhe sot në 2 orëshin tonë të këndshme të mbushur me dashuri. E para, mos harroni ta frekuentoni gjitha rrjetet tona sociale, edhe mos harroni të votoni njëkohësisht këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10, duke na ndihmuar kështu të ndërtojmë listën e këngëve më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Sikur ne edhe e quajmë Like Shqip Top 10, e cila chart muzikor ky që transmetohet të premten pjesën e dytë në FunDay dhe dëgjohet gjithashtu në In Radio 105.7 të dielën në orën 10 mëngjesit. Në Facebook po flisim për ishin, kështu që dhe ju që keni një ish, bëni mirë të na keni shkruar këngën që do t'i dedikoni tishit. Do të lexojmë ja 2-3 komente pastaj të themi mirupafshim. Duke nisur kështu me Adnan Hyka, që prit pak se miku fare. Një koment që lexova ishte me këngën e Shpat Kasapit kush të ndau për me, edhe kënga është një këngët që nuk do vdesi kush. Shpat Kasapi bën ç'a bën, i ka ca këngë që nuk i vdesi, si Valle Kosovare apo kjo. Anne Marie thot, s'po du me ta lën fajin, na moti e derë dhe çajin, që ka ndarë kish për një çaj, me sa kuptua. Ersa thot, u harrum. Flori thot, mandi një shtulla më mungon, dhe kjo që ka nga këto ndarët e pa dëshiruara. Tea thot, me këngën e Nozit atë kujtohet, kënga e Bleros Muharremi për ty, rilindja, s'ka dashni thot, s'ka dashni, kush është kjo kënga? Nuk e kuptoj fare. Edhe Aldo Shani thot, u harrum. Arbri thot, kush të ndau prej meje. Arlindi thot, Gende Luri Karson me Atë Mermalli. Pastaj fillon Majku do më në gjithë këngët e Majkut janë këngë për ndarje, kështu që më mirë mos i hapim këto tema fare. Si në fund FunDay që jemi, mos harroni të bëni foto me syze tuaja optike, vazhdon të jetë në fuqi fushata me syze e kull. Bëni një foto me syze optike që keni dhe shënoni hashtag ose ndryshe thurje me syze e kull, bëni automatikisht pjesë e konkursit që ne kemi shpallur, në datën 12 qershor. Do s'pëllet një fitues, ai i cili ka më shumë like. Teksa ju bëni foto në Instagram dhe e postoni me hashtagun me syze e kull, profili juaj nuk duhet jetë privat, duhet jetë publik, në të kundërt ju nuk akumuloni like dhe ne nuk shohim foton. Ai që merr më shumë like, të hënën që vjen në 12 qershor do të shpallet fituesi, do të fitojë një palë syze falas. Mirupafshim, duroni dashuri. Na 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 na.